Ajo 6-0 Manush pas ka qenë për ligën e kombëve, Manush. Ajo 6-0 ka qenë për ligën e kombëve. Për ligën e kombëve, okay. Tani te ky goli këtu, po të shikosh, është gjithë, do të thënë, vendosja e linjës defensive të Gjermanisë. Dhe te goli që bëri Japonia. Aty ka bërë një gabim Neuer. Do të hash golin aty, ai është gabim i Neuer. Shumë pak e ose u kthy besimi aty më. Shtylla parë dhe do të pa reagim. Ja goli ku e kemi, ja ky është goli. Pasta që kam vendosja e mbrojtjes, ai vërtet ishte afër, po jo, dhe vendosja e mbrojtjes në mënyrë skandaloze. Noeri gjithjetën është shuar që është hap kshu ka ka mbulu gjithë portën, u poskit sot, pse kshu? Jan bërë shumë gabime. Çfarë ndodhi në Gjermani? Çfarë po ndodh? Edhe pozicioni tash Redi dhe këto janë ekspert, por edhe pozicioni i Syles është komplet i gabuar sepse ai e mban lojë. Normalisht. Lambert, një gjë tragjike gjermane, çka kemi tragjike gjermane? Ma nxirr nga fundi dhe një tragjike. Baum, Sebastian Baum. Jepi një ilustrim për çdo gjë, për çdo ngjarje. Fal, prit një sekondë. Jepi një cik dashuri Olsës. Edhe, tu i Olsës që je beqari më çelim në qytet. Është beqari më i suksesshëm. Ai është beqari më i suksesshëm, ta se shumë. Është për ty kjo. Bobo. Pa Manush Kosta ku është? Ja ku e kemi, ja, bravo! Kosta, ku ndodhet Kosta? Kosta nga dita në ditë ngushtohet aty mrena. Nuk e di pse ëngjit nuk e lënë lirë, po e ngushtoi Kosta. Kam qenë fillim të misionin që përpishem ndërhy, po ti normalisht që ke menjen këtë ftuar. E kam vru. Po duke pasur pas studiu gjëra zgjuara, gjithmonë un jam i persekutuar i jote, këtë jam i bindur. Tani ja ku e ke shokun e protestës. Merë tani me çë Gjermania ishte kryefjala e gjithë ditës sotme. I papërsërishmi Bledimane, miku im, ka bërë në rrjetet sociale tona një sondazh. Po pra, të do të pyesim pra. Na thuaj pak çfarë. Ku kemi jetuar, ku janë tifozët më të mëdhenj të Gjermanisë? Po. Dhe të dhënat e sondazhit janë si më poshtë. Angel im do i lexoj. Ka ty sekretarë, më është, pa pa. Përgjigjet kanë qenë defensive. Po, reze, reze, po. 47% kemi tek që janë Shkodranë. Po. Që ka më tepër tifoz gjerman ka Shkodra. 47%. Po. 21 thonë se janë nga Gramshi. Pastaj 12% tifoz gjerman kemi në Gjakov. Edhe mos pakti me 3% haj që loja ti Manush, ku i kemi? Në Prishtinë. Jo, jo, si kemi Prishtinë. Ku? I kemi fshatin Podgorant, Këlqyrës. Vetmare, për gjithë ju që se vini Podgorant, është fshatin Manushi. Kosa, të sugjeroj një vënd perfekt ku mund të regulosh makinën? Autoservis Kadiu në autostradën Tiranë-Durrës. Me një eksperiencë 30 vjeçare, Kadiu Group sjell për përdoruesit e automjeteve servisi më bashkohor në vend. Aty do të gjeni një gamë të gjerë produktesh, staf profesional dhe të kualifikuar, teknologjinë më moderne dhe shpejtësinë në zgjidhjen e problemit. Vetëm tek Servis Kadiu në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 6, kështu që rregullojeni makinën tuaj, zgjidhja e problemit është Kadiu. Kemi çik mobil ke Gjermania? Atëre, bëjmë movion në Gjermanisë, ndërkohë pastaj jemi këtu për diskutimet. Edhe ajo që dëshëtoj ti Olca jashtë botërorit, që është folur shumë për këtë LGBT dhe komunitetet. Vetëm një fjali para se ishim duke partet të pasoa mondial ndeshën. Koqidoj me pasoa mondial këndesh. Pjesa e Gjermani apo nishte 80% bajtja e topit për Gjermani dhe 20% për Japonin. Dhe Ermal Todi si tifozi shumë i zjarë që u fut në radio, tha që Gjermania tha është në super form, ylli i skuadrës është Joakim Leve, thuaja flik trener, ndërkohë që Japonia pjesën e parë nuk dilte dot nga mezi fushës dhe mendonte se si u kthye pjesa e dytë. Doan kjo është tani kalojnë te rastet që kemi dy rasti para penaltia që ka fituar Gjermania, që është vendimi i drejtë. Ta shohim Glendi më ka bërë pak, nuk ka shaj Glendi procesit, kjo se më ka ngatruar. Ky është rasti, kjo është dyer penalti në fakt. Po pra këtu në ri, sepse është dhe në fillim që shikoj që arbitri sikur e ka lejuar në fillim. Pastaj portieri se kuptova se është që këtu që të ndryrja e parë, që këtu është penalti.
Pastaj këtë se kuptova fare se si vazhdon e mori para. Dhe ajo që se tha tani para pak që ky portieri që shkaktoi këtë penalti, domethënë qesharake, ky u bë pastaj eroi i Japonisë. Ky ishte rasti i parë. Ka në pozicion tjetër nuk për të falë. Që s'ka koment kjo. Është kjo që është e padiskutueshme, është gjëje sikurse. Po, vazhdojmë te rasti i dytë që kemi këtu. Sa se kuptoi portierin çka kërkon aty, se ishte. Pa mirë arbitri që rasti i parë, ai e kërkoi. Jo, po. Po. Dy këtu pretendojnë sërish gjermanët për penalti këtu. Është minuta 94. Kjo. Nuk është penalti. Madje këtu e kemi dhënë si një pretendim që kanë ata. Ku bën faull sulmuesi te mbrojtësi. Shikoj. Kaç ka kjo ndeshje? Kemi. Jo, Edi, se po e shikoj shpesh, ka 3 ditë që shikoj këtë. Arbitrat kur e shikojnë që ndodh një nuk e japin faull për mbrojtjen. Është faull për mbrojtjen ajo. Nuk ka asnjë gjatë keq të japësh faull për mbrojtjen. Nuk ndodh gjithmonë faull vetëm për sulmuesin. Se ky është faull për mbrojtjen. E saktë sa do ta ken edhe këtë në. Për plasje lojë. Këto dy raste kishin. Do ta vë pak me Olsen këtë temë, se ka drejtëzimi. Ky është një botror dhe me Adriatikun mund ta bëjmë çik diskutim, që ka pasur presione të tjera jashtë fushës blerë. Ne me shumë vështirësi po futemi ke një botror i fushës blerë dhe i topit. Akoma ka polemika, çështje drejtave të njerëzit në Katar, zgjedhje e Katarit në mënyrë korruptive, historia tani me alkolin, me të drejtat e gocave, zonjave që silen stadium, me të drejtat e LGBT-ve. Pra, ky presioni sipas teje, sa ndikon ndoshta edhe këto skuadrat e mëdha që kanë më tepër policë? Sigurisht që ndikon, sepse atë që tha edhe Sinemati, situata nuk është e fiksuar vetëm tek futbolli, por ka përfshir edhe elemente të tjerë dhe elemente shumë të rëndësishëm siç janë të drejtat e njerëzit. Në fakt, FIFA... Ja, kjo do të duhet një komend për këta. Do të thënë, kjo është gjithë thelbi. Kjo është mënyra se si gjeti skuadra gjermane të flasë. FIFA do të mbyllë gojën. Do të thënë, FIFA është organizata një që... Kjo është një mënyrë se si ata gjetën që të flasin pas momentit që FIFA nuk i lejoj të vendosnen shiritin. Duhet thënë kjo Manu, që FIFA ka një, jo vetëm FIFA, për gjithë bota mendojnë që futbolli shërben për të unifikuar, por për të respektuar kulturat e të tjera dhe për t'i bashkuar në momentet të caktuar. Qa drejtimi ke, qa orientimi, sepse futbolli në fund bashkon të gjithë një kupën e botës. Dhe kjo është qasja kryesore që ka FIFA dhe arsyeja kryesore, pra po themi alibia kryesore që FIFA ngriti për organizimin e kupës së botës në Katar. Nga ana tjetër është po kjo filozofi e cila po i del kundër vetë FIFA, sepse në këtë rast këtu nuk respektohen të drejtat e njerëzit. Dhe në këtë moment ne nuk kemi mundësi që të kemi gjithë përfshirjen. Pra në stadium, në Katar nuk mund të jenë të përfshirë një komunitet shumë i rëndësishëm siç është në bota e LGBT-së. Pra që këtu FIFA ka kundërshtuar veten, nëse kuptohem, pra ato çka po them. Dhe kjo është, mund të them që pak para se të vija këtu, lexovaj që Danimarka ishte duke marrë disa vendime. Këto vendet e veriut janë mëse si tirë. 7 vende, mos gaboj, Gjermani, Danimarka, Anglia, edhe Anglia. Ndoshta, Manu, sepse këto shtete i kanë respektimin e drejtave të njeriut në Gjenez, i kanë në shtyllën kurrizore, dhe nuk mund dhe do të ketë futbol pa pasur të drejta themelore të njerëzve. A i shtetë për një opinion pësaj qyti? Në falur, sa i të madhobis. Ideja është kjo, shiko, a ishtë një veniment... Këtu përzijet si këse FIFA fundfaret politik është kjo që bënë një përgjë. A ishtë politik, nuk me bëmë me politik. Kjo ka është majë rëndësishme se politika, sepse janë respektimin të drejtave të njeriut. Êshtë më problematike, qa? Êshtë më problematike, edhe vetë papa ka dalë dhe ka folë pikërish për këtë qështje sot, ku bënë thirje, që të jemi të respektojmë, të kemi një respekt të ndërsilt dhe...